Profesor, një fitore në Shkodër, ndoshta e pa parashikuar për ju? Normalisht ne kishim përgatitur ndeshjen në mënyrat më të mirë, pavarësisht se përpara kishim edhe Vllaznin, një skuadër që kush në saj është një ekip shumë i fortë. Vjet edhe ambienti, qelozët duan një futboll të bukur, në zotrim topit, por është për të përgëzu, dhe më thonë, shpirti garës që të regu në punët tanë, në të neshe, edhe për të marrë dhe një rezultat pozitiv. Ose tre pikësit, pas taj është diçka dhe më dhe shumë e mirë për ne dhe në kënaj shumë. Dirë. Këtë repikë është mendoni se jemi të e për shprejtë si dësim ekipit Për të ne, për mbjetës. çdo neshje, tani e mbrapa është finale. Kurse ky normalisht në kundra Vllaznisë ishte diçka dhe më thonë që ishte vetëm djersa e këtyre çumave dhe sakrifica e këtyre që u mor këtu tre pikësh. Dhe unë vej i përgëzoj dhe unë gjithë çumat për neshën që bën, sepse ata është deri në minutën e fundit ishin shumë mirë, ishin një nga transfertat më të mira tona jashtë, edhe të marrë tre pikë në Shkodër nuk është pak. Po shprehni shumë i kënaqur. Po në kushtet e lojës, në vitin e dytë pas shumë pak lojë. Ju gëzoni realisht të kuadrën? Tash futbolli shqiptar këtu është në të momente. Ne nuk po themi që futbollin e bën bukur e bën Vllaznia, për rezultatin e morëm ne. E mendoj se do lini pas një gol në mbijetë e dy ekipet. Tani thash kjo 3 pikësh na jep shumë mundësi që ne të ecim përpara. Pra çdo ndeshje pastaj e mbrapa është vendimtare dhe finale për të marrë pikët. Sepse gjitha ekipet do janë ngarë, po thuajse, ka ekipe që kemi pas shumë afër, do kanë marrë pikë dhe janë gjetur. Kurse për ne do të kishte tre pikë që kishim nevojë domethënë që edhe për të marrë një sinjal pozitiv nga skuadra, nga ana psikologjike, nga morali, dhe na shërbeu shumë. Ne iku domethënë një barazim me Tiranën në minutën e 100, por sot na nderoi fati dhe ne edhe në këtë neshëm. Karakaçi, Hasani dhe Zogaj, tre ishku si gjithë. Tre shkodranë. Tre shkodranë, e vërtet. E vërtet që ne jemi shumë të nëjshë në të, Karakaçi dhe Hasani u bën vite dhe Zogaj që u bë gati 2 vjetë. Ndjejmë shumë mirë, që në shërben edhe kontribojnë, edhe jurejmë gjithë mirat edhe atyre. Faleminderit. Faleminderit.